Besoj që se cili prej nesh kemi pasur ëndra fëmirore që në të ardhmen të bëhemi dikush që të kemi nga një profesion. Mirë po me kohën, shumë çka ka ndryshuar. Shumica prej nesh kemi zgjedhur nga një drejtim. Dikush më të mirë e dikush më pak të mirë. Por shtruhet pyetja, çka kanë ndryshuar të bëhen disa prej fytyrave tona publike? A kanë ndryshuar ato ëndra të cilat po jetojnë tani? Për më shumë ndjekje materialin e vazhdim. Se cilin nga ne kemi pasur dikur ëndra dhe dëshira fëmirore, të bëhemi personalitet në vete, të arrim diçka dhe të kemi një profesion që plotson brenda shpirtin ton, por cilat ishin ato ëndra të disa fytyrave tashmë të njohura. Meli Hajt e Tërmkolli, si e vogël ndronte të bëjë diçka e rëndësishme, por se çka konkretisht nuk e kishte shumë të qartë. Megjithatë, me kalimin e viteve në një moshë rinore, idetë e saj për studimet filluan të qartësohen. Kam pas shumë dëshirë të merrem me shkencë edhe me letërsi. Këto dy kam pas, të më thonë, i kam pas orientime të mia, edhe në një mosh rinore, ta shu e ashtu, kam ndru shumë që do të bohem një shkencëtare e madhe, edhe që do të shkoj deri në fund të shkollimit si shkencëtare, si njëri librave i shkencës e tjerë. Karriera e saj filloi pa i mbushur të 20-tat, madje në nivele bukur të larta politike. Kaloi nëpër një periudhë të vështirë që kishte vendin atko, gjatë viteve të 80-ta. Ajo u gjet në rrethana të vështira të zhvillimeve politike. Unë kam pas babën teknik medicinal dhe vazhdimisht në shpinë time përveç librave. Në atë kohë, kur kam qenë se shumë e vogël, kam pas një gazetë për ditë që vente Rilindja në atë kohë, dhe unë isha një lexuese pasionuar e gazetës, kështu që vazhdimisht isha në përcjellje të ngjarjeve dhe të rrjedhave çfarë po ndodhte. Dhe ndoshta pikërisht ai interesimi im ka filluar ndoshta aty për politikën e tjerë. Mirë po, realisht, duke qenë nxënëse shumë e mirë e tjerë, kam pas propozime prej tjerëve që të hynë politikë, pa ditë të heshun e qka është një farë mënyre në atë kohë. Pa ditë, dhe më thonë, në sensë, qka dhe më thonë kretë politike. Një profesion tjetër jashtë politikës është të qenurit artist, gjithsisht aktor. Këtë profesion e ushtron Luan Jaha. Në këto fotografi, ai ishte në klasën e 5, që atëherë nuk ishte ndonjë ëndër tjetër përveç aktrimit. Me të drejtën, nuk kom pas në ëndër. Kom pas qef si aktor, po ma shumë ma kanë imponu tjerë sa që kom pas qef unë vetë. Por, si u bë puna që Luani filloj të merej me aktrim. Tu pa vetën që s'jom për kur gjo tjetër, fillova me insistu edhe vetë për aktrim. Diri sa në vitin 89 u hapë për herë të parë në kuadrët Fakultetit Arteve dhe Arti Dramatik për aktrim, edhe unë isha në Londër atëko. Nuk disha më këthyja, ja blinë më këthyja jo, për dhe sa deshti fati më këthyja në atë Angles, gjëtën të punu në Zez, edhe u këtheva, në vitin tjetër u regjistrova për fatë dhe u pranova, po se kur të kisha pas të menë, unë nuk isha me konkuru në aktrim. Kjo që përshini në foto ishte vetëm 4 vjeç. Ëndra e saj, ndoshta si çdo fëmiu tjetër, ishte të bëj mjeke ose mësuese, mirë po fati i Mihrie Brahës doli të jetë ndryshe nga këto. Fillimet e viteve të mia, sigurisht sikur çdo fëmijë tjetër dëshysh me ndonjë rrugë më bën një par mjeke, mësuese, kur filloj me shkollën në shkollë ose në parashkollore, që mësuesen si i dal ashtu si idhull edhe me ndonë që hajtë si kur të rritë në anë e komu, po si kur kështë të mësu më nëzonë, që atë mësu fëmi. Edhe mas pak të i komu ndu që kam u marrë me një profesion si që është kjo. Por, cili ishte fillimi i Mihrijes si këngëtare, kur zbuloj talentin e saj për muzikën? Si e vogël, prind kanë vrejt një parloj talenti ashtu, edhe sigurisht si fëmi jëmë dalë para mësafirëve, zakonisht ose para antarëve të familje, se këmë rritë të vjesh, ashtu në i këngë, nëse më ka pëlqyë, këmë su e këmë kënu në e refren, edhe më kanë duar trokita ta, unë jëmë një mirë, së më ka orë tërpë fare, ekshtu. Dhe në shku, pasaj kërë kam fillu, arsim talja muzikës e kam vrejt që e kam një njërë të vokalit
të mirë edhe më pra aktivizune për programe shkollore. Me gjithat, si e paramendon jetën Mihria, po të mos ishte këngëtare? Nuk e disë po mui me paramendu tash jetën, më këthy më rapa dhe me më thonë jo mëse zgjedh profesionin e muzikës ose profesionin e artit. Dhe tis kime qenë e famshme, s'kisha mujt me paramendu vetën se më pëlqen shumë. Edhe më pëlqen muzika, nuk mui me jetu pa muzikën, por edhe më pëlqen shumë kjo puna e komplimenteve, e këtyres publike që je e famshme. Ëndra tona janë të shumta dhe jo çdo herë ato shndrohen në realitet. E rëndësishme është ndihemi të plotësuar me veten, sepse koha është shumë e shkurtër për t'i arritur të gjitha synimet tona.